Qeveria nuk është unanime mbi atë nëse duhet të ketë referendum për emrin apo jo. Partneret qeveritar Zaev dhe Ahmeti patën qëndrime diametralisht të kundërta. Lideri i BDI-s konsideron se nuk duhet të ketë referendum dhe se çështja e emrit duhet zgjidhur sipas modelit të marrëveshjes me Bullgarinë. Nga ana tjetër, kryeministri është i mendimit se çfarëdo lloj zgjidhjeje të ketë, prapë qytetarët do ta kenë fjalën e fundit. Qëndrimin e Ahmetit e konfirmoi edhe zëvendës kryeministri Bujar Osmani, i cili konsideron se qeveria duhet të mbajë përgjegjësi për tërë procesin. Në qeveri ka dy qëndrime të ndryshme nga partneret e koalicionit. LSDM-ja është me qëndrim se referendumi duhet të mbahet, kurse nga BDI-ja thonë të kundërtën. Për këtë arsye po zhvillohet ky proces i konsultimeve mes partive politike për të gjetur një qasje të përbashkët. Qëndrimin e socialdemokratëve e konfirmoi edhe lideri i partisë Zoran Zaev. Sipas zgjidhja e kësaj çështjeje, duhet gjetur së bashku me opozitën dhe e njëjta duhet të konfirmohet nga qytetarët përmes një referendumi. Kjo nuk është edhe aq e frikshme, tragjike apo e pamundur. Referendumi organizohet sipas ligjeve në procedurë të shpejtë dhe nëse të gjithë, por veçanërisht politikanët i tregojnë qëndrimet tona, atëherë do t'i ndihmojmë popullit ton dhe qytetarët do të dalin e ta tregojnë qëndrimin e tyre. Kjo është një çështje thelbësore. Unë në këtë nuk shoh asnjë pengesë, por këtë e shoh si një garanci shtesë për Greqinë se më në fund kjo zgjidhje do të jetë e përhershme, e qëndrueshme dhe do të zgjas me shekuj. Detaja rreth procesit negociues ende nuk ka. As pushteti, as opozita nuk zbulojnë hollësira për qëndrimet e shprehura në takim. Nuk bëjnë të ditur se çka do t'i tregojnë negociatorit Matthew Nimitz, i cili gjatë këtyre ditëve pritet të arrijë në Shkup. Kryeministri thotë se argumentet e tij do t'i paraqes para ndërmjetësuesit, kurse beson se edhe Greqia do t'u përmbahet garancive që Tsipras i kanë nxjerrë në takim që u mbajt në Davos.